Gjykata e Tiranës ka liruar nga qelia 28-vjeçarin Endrinika, i cili u arrestua të shtunën për veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës pas vetvrasjes së policës 21-vjeçare Aldoriana Loshi. Pas kërkesës së avokatit mbrojtës për zbutje të masës së sigurisë, gjykata vendosi të lërë në arrest në shtëpi Endrinikën, i cili ditën e ngjarjes ka shkuar në banesën Aldoriana Loshit dhe pasi ka njoftuar policinë për ngjarjen, ka fshirë mesazhet me të në telefonin e saj. Pala mbrojtëse në seancë kërkoi detyrim paraqitje, megjithatë gjykata vendosi ta lërë në arrest shtëpie.